Përshëndetje nga unë, profesori Samidin Ahmeti, pjesë e stafit të shkollës së mesme teknike Preshjeva në Preshjev, që më ka bërë si këndimi i këndusit, po gjithsesi të paraqitem se kush jam. Në vazhdim do t'i bëjmë disa detyra prap me çarqe në të cilët ndodhet tranzistori dhe detyra titullohet kështu. Të logaritë tensioni i daljes, pra që ki tension këto, i daljes, në qovë se tensioni i furnizimit është UCC 12 volt, rezistenca RC 400 ohm, rezistenca RB 10 kilo ohm, faktori amplifikimit beta 120 dhe tensionin mes të bazës dhe emitorit, që është i barabart me 0,7 ose 0,8 si mbas asaj që është amarmi, po diçka është karakteristike këto. Tensioni i hyrjes është 0 volt, pra që kjo është i barabart me 0 volt. Edhe ne tash dumi të shqyqojmë a e plëtson kushtin e ngopjes. Ju e dini nga formula që e përmendëm ma heret, teorike i bëja duhet tjetë më e madhe se i cë thuja për faktori i amplifikimit dhe rrjedhimisht nëse kjo është 0 atëhere i cëja duhet me dalë më e madhe se i bëja dhe tranzistori më nuk është në gjendje të përqyshmëris, apo në gjendje të polarizuar, për është në gjendje të jo përqyshmëris, ose të blokadës, ose, si të themi, nuk përqon gjendje e hapur. Une para prakisht se ta filloj këtë detyr, do t'i tregoj se qka do të gjendja e tranzistorit në ngopje dhe gjendja e tranzistorit në blokad ose në jo përqyshmëri. Dhe për i marë, për i vizatoj, për a përzish këtë skem, plus UCC, para se ta zgjidhit e tyrën, vjen rezistenca RC, pastaj, vjen kolektori me një pik, kur është në gjendje të përqyshmëris, këtu kolektori dhe baza janë në lidhje të shkurt. Dhe kjo është tokëzimi dhe ne themi se tensioni i daljes u e daljes është e barabart me tensionin u cë e që është paraprësisht e barabart me 0. Në të të përqyshmëria është maksimale, kurse tensioni është 0. Dhe ne themi se që kjo rrim shkarjel që këto, rrima IC është rrima e ngopjes. Po gjithashtu edhe rezistorin e për të cilin kalon, rrima IB është rrima e ngopjes. Në krahasim me qarkun kur është në blokim ose në jo përqyshmëri, atëhere qarku i njëjt do të jetë plus UCC, pastaj vjen rezistori RC dhe tranzistori tash paraqet lidhje të hapur, që unë po e shënoj si soi, ma shkurtimisht dhe vjen deri te masa. Çka do të thotë se rryma që rrjedh edhe në përqarkun IC është barabart me 0 volt, po gjithashtu edhe rryma e bazës është barabart me 0. I e bazës është barabart me 0. Pa shkut tutje, vetëm se ta dini se rryma kër është tranzistori në jo përqyshmëri ose në blokad, atëhere nuk ka rrjedhje të rrymës.
Mirë po, nëse i keni kuptu këto, kër është në gjendje të polarizuar, ose në gjendje të ngopjes, atëherë, bazë e kolektore emiter është lidhje e shkurt. Në krahasim me gjendjen blokuese ose jo përçuese. Ndoshta ka edhe një emërtim tjetër që mua s'po më kujtohet tash. Pra ti dini këto dy parametra për arsye se neve tensioni në hyrje në është dhën në vlerën 0. Dhe ne do të shofim se për çfarë arsye. Unë shpresoj se i keni kuptu këto gjendjen blokuese, gjendjen e. Dhe ne tash do të bëjmë këtë detyrë. Mirë po. Si që po shifni, këto është një rezistencë RT. Që kjo rezistencë atash neve na komplikon punën. Pasi që është tensioni në hyrje, 0 rrjedhë i mirë se dhe rryma i b është e barabartë me 0. 0 amper. Dhe ne tash mund të evizatojmë qarkun në të cilin paraqitet rezistenca RB. Këtu e kemi rezistencën e hyrjes plus minus U të barabart me 0 volt. Dhe vjen tranzistori, emitori, baza, kolektori, rezistenca RC, tensioni plus UCC. Mirë po tash, këtu e kemi një rezistor, që neve përna prish punën ato shka thash pak më parës teorike. Kjo rezistenca është rezistenca RT, dhe në dalje të kësaj kërkohet tensioni U i daljes. Me shenj plus minus. Shka ne nuk mundemi të themi se mundemi të përshtatmi në ato logjikën që e tham më parë. Donë të thotë, vazhdojmë dhe, si që po e shifni, masi që këto është tensioni 0, rrjedhimisht dhe rryma i b është të barabart me 0. Kurse, kur ta drejtojmë që këto, ta vojme vjetë trasha, plus, minus, UCC, do të shofim se qarku do të merë këtë formë. Pra, unë përvizatoj në ndërë, qarku do të merë këtë formë. Që këtë tension, përshënë e pak ma poshë se kemi këtë pjesën e sipërme, më ispare për izaj rëtësën, RC, këtu është tensioni UCC, e këtu poshtë të kolektori lidhët një, edhe kjo është paralel, pra lidhët një rezistencë RT. Dhe këtu e kemi tranzistorin, emitori, kolektori dhe baza, në rrë e bazës. Këtu e kemi tensionin U të barabart me 0 të hyrjes. E,
pasi që thamë se tensioni i bazës është i barabart me 0, rrjedhimisht edhe kjo rryma këtu është e barabart me i 0, i bëja është e barabart me 0. Dhe tash mund të afshimi transistorin dhe të paraqesmi si një lidhje të hapur. Kjo është lidhje e hapur prej këtu dertu, prapo është lidhje e hapur dhe rryma nuk përcillet. Mirë po, nga dalim se ajo është kapa shpak ma parës, këtu e kemi tensionin plus minus UCC, qka do më thot se në këtë qarkë ta shka me rjedh një rrym. Ku është kjo rrym? Kjo rrym është IC. Dhe kjo rrym ta shkon këtu pari në përrezistorin në RC, nuk shkon këtu se këtu është lidhje e hapur, po vazhdon ka RT-ja dhe mbyllet qarku kësisoj. Pra, kjo është ashtë rrima IC që neve për në konvenon. Dhe ne mund të parashtrojmë ekvacionin simbas ligjet të dy të Kirkofit, që ne e gjem tani shumë letë. Po pikë spari, unë dhe të përqëndrohem në tensionin e daljes. Kjo është tensioni i daljes, plus u e daljes, vetëm se u dhe po e shenoj, dhe si mbas ligjit të parë të Kirkofit, rryma i c, ose ta marmi u e daljes, pra tensionin, që është në realitet tensioni rt, përmëndoj rezistenca RT e shumëzuar me ose përshënëm shtu URT, kjo është e barabart me URT, dhe që tensioni është prodhimi i rrymës që rrjedhë në për këtë qartë IC të shumëzuar me rezistencen RT. Do në thot, tash prapi kemi dy parametra, rrymën IC nuk e dimi, rezistencen RT e dimi. Rrymën IC e gjejmë duke i falemderuar qarkut të mbyllër ku mund të bëjmë zavendësimin e parametrave voltaik të tensionit në një qarkë të mbyllur që e kemi në këtë rast. Ta shumë po prapë po e vizatoj qarku njësoj, për du me thonë kohje njësoj, me të kaltër, që kjo do t'jetë bazë për të shenu një ligjin e dytë të Kirkofit. Dhe e dim se ligji i dytë i Kirkofit për që këtë qarkë, po shkoj më rëndë. Si që thash edhe ma herët, shumë atë gjitha tensioneve I, E, I ose U, I është e barabart me shumën e të gjitha tensioneve dalë, se të më thonë tensioneve që bëjnë rënjët të tensionit. Ku ka rezistor dhe të ketë rënjët të tensionit, U, K, po e shenoj që është e barabartë në realitet me prodhimin e rrymës dhe të rezistencës. R, K, R, K. Në rastin tonë, ne e kemi burimin UCC, UCC që është i barabartë me vazhdojmë në kohje të akrepave të kunder të orës, dhe më rrimi të rezistori RC që paraqet një rënje të tensionit të barabart me URT. Tu t'ja vazhdojmë të tensioni, kjo është URC. R, mos t'abitemi, përshkojmë e rëndë,
kjo është C, kjo është, të shenojmë U, një tension U, R, C. Pra U, R, C. Sa është rezistent e kolektorit. Pastaj vazhdojmë, plus rezistenca R, vërtet po punojmë me tensione, plus tensioni U, R, T. Shka do në thotë, se tash nëse e përkthej me U, C, C, U, R, C ja është I, C, herë R, C, plus U, R, T ja është prap I, C, se njëta rrëm për rjell I, C, herë R, T. Nga këtu mund të nëzirim një I, C të përbashkët, I, C jam rrënda mbetet R, C, plus R, T, që në fakt ne e zbatojmë vetëm se ligjin e parë, respektivisht ligjin e ohmit. Bëjmë zavendësimin e vlerave dhe të dalë këto I, C-ja, që neve për në nevojitet, I, C-ja është të barabart me U, C, C, thuja për R, C plus R, T. Pasi që të bëjmë zavendësimin e vlerave U, C, C që është 12, R, C ja është 400, plus R, T ja është 1600, dhe bëjmë zavendësimin që unë s'puj marë kohë shumë me zavendësu, neve rrujmë a I që në delë 0 presje 61 herë 10 në minus 3 amper, ose I C-ja është e barabart në 0 presje 61 mili amper. Pasi që e gjetëm rrujmën I C, rrujma I P është e barabart me 0, ne mund shumë letë tash të zgjidhim tensioni në dalje këto që është U, R, T në dalje I barabart me rrymën I, C që e fituam të shumëzuar me rezistencen R, T. Dhe tensioni U, R, T ose tensioni I daljes, U e daljes, është I barabart me, po e pëshiq këtë pjesë të tabeles, dhe më thonë, U e daljes, veç për marë ose U rë të, është e barabart me prodhimin e rezistencës R të të shumëzuar me rrymën I C, dhe tensioni në dalje është I barabart me RT-je në kemi të dhenë 1600 të shumëzuar me 0 presje 61 herë 10 në minus 3 dhe UD-ja nëse logaritet kjo është 1 presje 6 herë 10 në të 3-ën herë 0 presje 61 herë 10 në minus 3-ën, kjo me këto anullohet, në mbetet vetëm se tensioni I daljes 1 presje 6 që shumëzohet me 0 presje 61 nëse s'ka kom bërë dhe një gabim në logaritje, po e pas në bërë 1600 1 presje 6 herë, ta marrë kalkulatori, shka për në thotë 1.6 herë 0.61 është e barabart me 9 presje
shtafët e gjasht vajtë. Shënë të që nuk kemi bërë gabim shumë të madhë, ose non presje gjasht si përshkruun aty. Dhe, si përfundim i përfundimeve, ne mund të bëjmë kontrolin e kësaj detyre në qoftë se nga teoria i bëja është më e madhe ose e barabart me i cë thyje për amplifikimi. Pasi që i bëja është 0, si që thamë, i cëjen, e kemi gjithë, në ka dojnë, i cëja në ka dojnë, në ka dojnë, në ka dojnë, 0 presje, 0 presje, 61 herë 10 në minus 3-ën, thyje për beta është 120, logikisht, që ke numër, sa do që tjetë i vogël është maj malë se 0-ja dhe kushti i cili kërkohet që tranzistori të jetë në blokat, plotësohet, sepse vlen e kundërta, 0-ja është maj vogël se që kjo vlerë këtu, që nuk për di sa është, po është sigurisht maj malë se 0, dhe ne mund të themi se zgjidhja përfundimtare e kësaj detyre është që tensioni i daljes në këtë shkaku i kësaj rezistence RT nuk mundet me qenë 0 i cëja. Për arsye se ta është degëzohet për të angë të shkonrima i cë. Po mos ishte kjo, atyre këshim thënë se edhe tensio, edhe rrima i cë është e barabartë me 0, por shkaku i kësaj rezistencë e rëtë ne mund nuk guxojmë të themi që është e barabartë me 0, se bëjmë gabim. Unë nuk po ju lodhi ma tepër në lidhje me këtë detyrë, shpresoj se mërënda ditës do të bëjmë edhe një detyrë tjetër, që ju t'i kuptoni në tërsi këto gjëra dhe t'i parashtroni ekvacionet me logik, duke zbatuar s'pari ligjin e parë të Kirchhoffs, ligjin e Ohmit, e pastaj ligjin e dytë të Kirchhoffit dhe të zgjidhni qarkun, po kuptohet krejt në mënyrë logike. Në unë ju falemderoj për vëmendje, miropafshmi në njësinë e rrallës pësimore, kishte shumë detyra nga kjo lami, nuk e di sa bën më zgjanue, po mu s'po pritoj, s'po m'jen mërzi, kështu që do të vazhdojmë edhe tutje. Ju dëshiroj s'pari shëndet dhe shpresoj se do t'i përcjellni këto ligjërata që të përfitoni një të ri. Miropafshim.